Rozafati. Krenare ngrihet mbi bunën e gjerë e mbi qytetin e Shkodrës kështjella e lashtë e Rozafatit. Kur është hedhur guri i parë në themelet e kësaj kështjelle, nuk i dihet. Historia e saj u humbet në mjegullin e lashtësisë ilire, banorëve të moshëm të kësaj mënge. E ditë dihet mirë e qartë. Ata e kanë pasur dikur labeatët dhe pastaj ardianët që ishin fishe të forta ilire. Në atë kohë tër bregu i këtishëm i Adriatikut gjerë në Tregestën e Bujshme apo Triestën e ditëve tona ishte breg i lirë. Më vonë u derdhën këtej romakët, e më pas slavët, normanët, venetikët, turqit e shumë popuj të tjerë të huaj. Gjatë shekujve, ata krepat e thatë në muret e Rozafatit, si edhe vetë muret e kështjellës, janë lagur me përrenjë gjaku të atyre që e kanë sulmuar dhe atyre që e kanë mbrojtur. Të huajt ardhen e shkuan kurse populli ynë mbeti ngulur në këtë tokë i lirë. Ndërtimi i kështjellës së Rozafatit ka një gëdhën të bukur, të hidhur, që na ka ardhur nga lashtësia jo. Ja se ç'thot kjo gëdhën. Era mjegull e bunës dhe e mbuloi të tërë. Kjo mjegull mbeti aty 3 ditë e 3 netë. Pas 3 ditësh e 3 netësh, fryu një erë hollë dhe largoi mjegullin. E lartoi dhe e shpuri gjerë në kodrën e Valdanuzit. Aty maj kodrës pronin 3 vëllezër, ndërtonin një kështjellë. Murin që bënin ditën u prishej natën dhe kështu nuk e lartonin dot. Na shkon aty një plak i mirë. Po unë mbar, o 3 vëllezër. Mbar paçu plak i mirë. Po ku e sheh ti të mbarën tonë? Ditën punoj me natën shëmbet. A ditën a thuash ndonjë fjalë të mirë? Ç'të bëjmë që të mbajmë muret në këmbë? Unë ti, po, thot plak. Po e kam për mëkatët ju a them. Atë mëkat hidhen mbi kryet tona se ne duam që ta qëndrojmë në këmbë këtë kështjellë, thon vëllezërit. Plaku i mirë mendohet. A jeni të martuar o djem? A keni ju 3 vashat tuaja? Të martuar jemi po si, i thonë ata. Edhe të 3 kemi vashat tona. Po na thuaj pra, ç'të bëjmë që ta qëndrojmë këtë kështjellë? Në doni të qëndroni, lidhuni me besa bes. Vashave mos u rrëfeni në shtëpi, mos ku vendoni për fjalët që do ju them unë. Atë nga trikunatat që do të vinë nesër të usell bukën, ta merrni e ta muroni të gjallë në morë të kështjellës. Atëherë keni për të parë se muri do të zë vend e do të qëndroj për jetë e motë. Tha kështu plaku e shkoi. Tani u pa, pastaj s'u pa. Vaj, vëllai i madh e shkeli besën e fjalë. Ku vendoi në shtëpi, i tregoi vashës së vet kështu e kështu. I tha të mos vinte atje të necreme. Edhe i mesmi e shkeli besën e fjalë. Ja tregoi të gjitha vashës së vet, vetëm i vogli mbajti besën e fjalë. Nuk u vendoi në shtëpi, nuk i tregoi vashës së vet. Në mëngjes, ata të 3 ngrihen shpejt e shkojnë në punë. Çekanat godasin gurët, coptohen, zemrat rahin, muret lartohen. Në shtëpi, nëna e djemve s'dinte gjë, i thot së madhes. Moj nuse madhe, mjeshtrit duan bukë e ujë, duan kungullin me verë. Si a madhe ja kthen. Besa nën sot s'mundem të shkoj se jam sëmur. E kjo kthehet dhe i flet të mesme. Moj nuse mesme, mjeshtrit duan bukë e ujë, duan kungullin me verë. Besa nën sot nuk vete dot se do shkoj te fisi për të bujtur. Atëherë nëna e djemve i kthehet nusës së vogël. Moj nuse vogël, nusja e vogël prof në këmbë. Urdhëro zonja nën. Mjeshtrit duan bukë e ujë, duan kungullin me verë. Besa nën, unë vete, po e kam djalin e vogël,
Druhem se do gjej të pije qanë. Nis të shko se djalin ta shikojmë ne, sta lam të qaj, I thonë të punatët. Ngrihet e vogla e mira, merr bukë e ujë, merr kungullin me verë, e puth djalin e të dy faqet, niset e I bie në kazen. Që aty në gjithë kohën e Valdanuzit, I afrohet vendit tek punojnë 3 mjeshtrit, 2 kunetrit dhe I shoqi. Puna parë o mjeshtër, po ç'është të kështu? Që kanë ndalën e skodasin. Po zemrat rahin fort, fytyrat zbehen, kur e sheh I vogli të shoqin edhe që kanë nga dora mallkon gurin e murit, shoqi. Ç'ke ti im zot? Ç'ke? Pse e mallkon gurin? Pse e mallkon murin? Hidhet punati I madh. Ti pas ke lindur në ditë të zezë me punata jonë. Ne e kemi bërë me fjalë të murojmë të gjallë në mur të kështjellës. Shëndoshë ju o trimër kunet, po unë du t'ju loj një porosi. Kur do muroni në mur, synë e djathtë malini jashtë, dorën e djathtë malini jashtë, edhe këmbën e djathtë malini jashtë, si dhe gjirin e djathtë malini jashtë. Se unë djalin e kam të vogël, kur të nis të qaj, me njërin sy do ta shikoj, me njërin dorë do ta lidhatoj, me njërin këmbë do t'ja tund djepin, e me njërin gjë do t'i jap të pi. Gjiri im u nguroft, kështjella qëndroft, djali im u trimëroft, u bëft mbret e mbretëroft. Ata e marrin usën e vogël dhe e murojnë në themel të kështjellës. Dhe muret ngrihen, lartohen, nuk shëmbën më si më parë. Por rreth tyre e gurët janë edhe sot të lagur e të myshkët, sepse vazhdojnë e pikojnë lotët e nënës për birin e saj. Dhe I biri u rrit, luftoi e trimëroi.